Rruga Lind po Gradec do të devijohet nga projekti fillestar. Motivi janë dy bunkerë të kohës së luftës, të cilat vlerësohen si pasuri historiko-kulturore për përthithjen e sa më shumë turistëve në Pogradec. Momentalisht, ekspertët kanë në duar dy projekte për rikonstruksionin e segmentit të rrugës në dalje të qytetit liqenor, të cilët ruajnë të paprekur bunkerët dhe njëkohësisht, përgjatë gjithë gjatësisë së rrugës, do të ketë një shtitore panoramike të gjelbëruar. Për shkak të gryjes, terrenet janë terreni aty është i paqëndrueshëm, formacionet janë të paqëndrueshme, nga ana tjetër aty gjenden edhe dy monumente kulture, dy bunkerët luftës së parë botërore, të cilët kanë një vlerë të jashtëzakonshme kulturore në fakt, si të tilla. Kështu që ndërja është pashuar, janë pashuar dy variante. Aktualisht që dyja variante jashtë zakonisht të bugra, fantastike. Një variant parashikon ndërtimin e një gjysëm tuneli, i cili ta lejon pamjen e liçenit. Rikonstruksioni këtij aksi prej 2 kilometrash nga Pogradeci në Linë pritet të nisë brenda muajit prill. Dhe në variantin pa bunker kushton 60 milion lekë të reja, ndërsa 70 milion lekë do të kushtojë varianti i dytë.